Shqipët e mi, a i keni lujt që të lojë na e herë njetë? Une po. Një lojë, shqipët e mia, ku e shkrun, dhe me thonë, numrin pin 1 deri 100. Edhe pastaj ti me personin aty që jeni konë mas shumë të në klasë kena lujt, ti ki me gjithë, që se dikush thot numri 70, ti ki me lyp ku është këtu 70. E përderisa ti e gjen numri 70, ai personi, për shembull, anena i mbush vetëm i rrumllakson apo diçka që shtu. Unë e kum lujt edhe ka qenë një lojë shumë sfiduese edhe shumë që duke shpejt edhe më kon i mençur, kështu që ta provojna që tu, shive, mu ul. Okej, me një person, pak me fonsat e mi, edhe gjej një numër, po thot. Okej, pe gjojna numrin 68. Okej. E tash une, disa ta gjen kjo, une po duhet. E gjej ti sa shpejt? Okej. Ajde kjo tash, numri 29. Që? A, ku po bën? Ku po shkruan aty? Okej, une tash, numri 15. Është pak, a, X-a po duhet mi bo. A, po duhet mi bo X-a. Une thash, menova se. Sa në të gjeta, bro. Mashallah, sa në të gjetë. Ku qaj të bo më e? A gjeti? Par, më nuk e ka gjetë. Ma në punë e gjeti, o zët. Okej. 58. Oh, që mërë sa shpejt o të shtyp? O mërë 58 që? Bro! No! Që? Ku sa shpejt është të shtyp? Okej, unë e numri 39. 39, 39. Ah, fitova. Fitova më duket. Fitova më duket. Okej. Oh my God, nice, nice, nice. Ah, fitova. Jam konë shumë i shpejt, shive. A ka këtu hard mode, ma shumë numra? Hajde ta provojna që tu tash. Hajde ta shojmë tash, shive. Une a? Ajo, kjo, okej. Okay. Çfarë numri po zgjell? 95. 95. 95, 95. A, që? U, sa të letë. Ajte une, 21. Ja bojna qështu. Bro, a pëm e gjeti, 95, okej, ma në fund mo. Që kjo tash, ku pe gjen? Pa shojmë. 38. 38. Që, bro, sa easy. Po du, amo të kish pas ma shumë numra, bile deri në 200. Unë e pe japi 96. S'besoj që ko me gjithë. S'besoj që ko me gjithë numrin 96, bro, imagina. E, a, e gjeti, okej. Që im tash kjo? E, 72. 72, 72. 72. 78, ku më 72 që? Oh my God, bro, ku kon se kom po. Okej, 58. 58. Gjaje 58 që në kosht. Gjaje në mush tash. Gjaje në mush. E gjeti, okej. Që më dhe kjo është gati, ja, një me këtë duhet mi bo X-a. E po menon se vetëm që qështu vi e bën, duhet X-a. 7. A, shumë, që më kupet gjen, o bro, pa i shumë easy është. Treshin. Fitova, oh my God, bro. Këta për japin shqipe do numra vesh pa, oh, hard mode, që tu qenë ka e vështirë. E, që tu shqipe është pak ma e vështirë, okej? Ajde që tu ta provojnë atash. Oh, e, që kjo po më pëlqen ma shumë, shqipe, ma shumë numra. Se aty shumë pak, easy. Ajde tash, ë? Ke një numër mo, ma shpejt. 15, 15, 15, 15, 15. Ta, bro, sa easy. Tash të kalzojnë e ty, 49. Tash të kalzojnë e ty. 49. S'ka me gjithë kur qëto. Kur s'un ka me gjithë, bro, po ta lodh durën. Kur s'un ka me gjithë 49 në kjo. Iq, unë ju garantoj me jetë, shqipe. Oh my God, se në të gjithë, fasha zotët. Oh my God, se në të gjithë, e. Oh, bro! Sa gjyna. Ok, ajde ta shem shqipe tash. Ka po zgjedh kjo. Ajde shpejt mo. Sa po menuat, pa ajto, bro. Unë jam të po piktu një që ko me zgjedh shqipe, që ton ko me zgjedh. 99 që to. Bro, sa po vënuat. Po shpak, po kjo nuk. A une ku kum kon me shtyp, bro? Gjathenishin? O, ku? Po më gjathenishin, që? A une u pas kanë dosh me shkujt, më falni be shqipe. 99. 90. Ta shpejt e gjeti, 96. E nonën e. Jo, qa ku ka budallica vesh pak, ku m'ja gjetë be? Qa ku ka sa e shpejt? 55. E nonën. Qa ku ka që ke jashtit? 15. O e posh be dikun. Po be nonën ja kosha e posh be dikun. Që? E nonën e 57. Ai be bro. A nonën e budallicës. By the way, ajo është që po është kjo. Cheater. One more. E që dhe një zë po. Shumë shpejt i ka gjetë be nonën që kjo. E jo është që Unë nuk e. Vesh pak. E tash e kalzoj në kësaj. Pa kubes 64. E nonën e mangupës. 96, ku e pash me qatë 96-ën? Po ku pi gjepe nunën sa shpejt? O ta, a nënën e rësmis. GG's. O familjen, e kum qa kësiri, e kum qa. Ku, a mo shumë shpejt i gjenki, edhe që kjo vajza, bro. Është të më shkoj diçka në ashta. A mo ekstrem, që GG, ok, GG. A s'po dënë mo me lujt. Ekstrem shpejt i ka gjetë, a ekstrem e fort u kon. Hajde tash ta shohim apet shqipet e mia. Një numër kje pe gjen. Hajde ta shohim, 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Oh, që mërë sa shpejt koka? O mërë gjashi? Ja, që? U, të thë gjashi. U ku, sa e shpejt qenë ka më vlo. Oh, okej, është e menduar. 35, 35. 35. Për familjen, sytë është e mi. Është të më qërru sytë! Ku mërë 35, shi? E jo, qa kuka që kjo be. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, se. Sot e gjithë. Ah, sot e gjithë. Ah, apo din mu më. Ah, ma në fund e gjithë. Shibe, kom i bo kit X, kom i bo kit X a veç 95. Po bo mërë? Po mërë 95 shi? Që? Që mërë 95 shi? Okej. Kom i bo kret me X-a, vetëm një s'kom e bo me X shqipe. Shikane? Për me lon, mi dhonë si një shans. 52. 23, 52 që. Okej. Ja dhon një numër që se gjë kur, 12 që. Kale. Alo së të gjithë, shive. Alo së të gjithë, bro. Para me ndëni. Aman fund e gjithë, okej. Okej, kësi heri s'kom ja falë, shipe, okej? 68, 68 që. Okej, edhe unë e tash 44, edhe fitoj. Bro, ku shumë kë beba që ul me mu me lujt? Një numër për këtë djali, 94. Së në të gjithë pasha zotën. Bro! Ma në fun e gjeti. 77. O, sa shpejt o të i bon, ku më 77 që? A, që? A më unë e fitaj, shive. Ajt, që, pelo X-in e funit s'pe prejki, shive. Veç ta t'ja jap edhe naj shans. Shpa, që i bën kjo ink i, opponent? Ah, ja fut një kësi senet zezë në ftyrë. Edhe nuk she. U, sa fort që kjo. Ajt ma bro gjenje mo. Bro, qëfar bebe? Unë të menu thash se është pale sa i fort kjo. Të lot si vogël. Hajde edhe një shans për jap që ti bebos shive. Ah, u qu, s'po dën. Okej. Këtë me se u bon një gabim. Hajde ta shojmë tash. Ku më ja bon, ku më ja bon... 90. U ku, sa shpejt e ka gjetë. Kjo më duket ku ka e zgjuar. Hajde ta shojmë që e mia. 17. A, sa let. Që ku e ka në mes. Kur shqipe nuk bën në mes milon. Se në që se i len në mes, atër që aty që kanë syni, edhe? 68. 68. Që? Numër 68 që? Okej, tash une kësaj. Afër 68 që shive, 88. Oh my god, okej. Shive të mija, ku e gja fortën t'ja bo. Po më vjen keq. Që sono ti po, s'kam qa mi bo. Tash kam ja dhon nishin, amo nishi që i po është shumë i lehtë, për shkak se është veç një numër kështu. 50. 50, 50, 50. Okej, nishin. Besoj se ko me gjithë shumë lehtë nishin. O zoti madh. O zoti madh. Ku që aty e ka? E pasha zoti që aty e ka së peshe. O zoti madh, okej, është 35. Bro, shumë do numrat let. Edhe piqet që jenë krejt drejt, po ti jepi do që jenë si shtrem, që shtu për shembull, 74. Që, kjo numër 74 shipe për një 10 sekonda 20 sun e gjen kjo. Që për shembull unë, ah, e gjeti. Bravo, të kaft. Ah, kërkas është bro, shikon e shipe edhe sa ka me mush kjo. 73. 73. Që? 26. Që kjo pak ma e zgjuar, ma shpejt, kështu që ja bojna 59. Hajde shpejt, hajde t'ja bojna se për zishët, që qështu? Ka të prejk, një të prejk, okej, e gjeti. 65. 65. A që? Ja ja punë që tonë 67 shqipe, 67. 67 në një kum lonë, 67. 67! E gjeti. 98. 99. 89, 98 që. O, bro, jep një dësi që shtrem që janë mas mirë t'jo është. Që për shembull 99 që. Më the 900 gjes s'un kom me gjithë letë, që këshëne. E, a thash që s'un kom me gjithë letë. Oh my God, bre. Okej, 61-shin tash kom ja bo. Më the 3 që 61-shin kom ja bo, se është me një vend shumë i fsheht. E, a thash. U, e gjeti shpejt. Bravo të këft. Lajqi. Bravo, shumë i let. 66. Ja, e lonë që shtë. Numër 66 shipe po duket si 99 që e bona unë që aty edhe shumë i vështirë për me u kuptu ose me u gjetë ku është, bro. Të keshi pak. Që pi jap shans. Po preki send në fund. Pi jap shans. Së do të gjetë pasha zotën. Sun për gjenë. Kjo ku për mu, bro, së do të mujtë me gjetë. Qysh është e mujshme kjo, që ma në fund mo e gjeti. A për shë shipe, po duket si 99, jeni to e po këtu. Për atë shkak. 92-shi. Që, ama hajde shipe edhe pse e kena po, që ku është, hajde ta lon kinë se një të fitan kja. Ose pak para se me prek X-in kja, ja gjoni. Hajde, hajde, hajde. A, ja gjeta. Vesh pak, se ka njëherë. Që qështo, se ka njëherë 21-shin. Hajde. Kjo se gjen Allah të këft. Be, s'pe preki X-in une. I s'pe preki X-in. Pres. Roas 21-shin së po mujnë me gjetë. Shqipët e mi janë sini të po be, a. Ha, ma në fund e gjete. 48. Që? Ku për pak? Shikëne, pasha zotin për një, ej. Për një. Okej, 51. Oh my God, për një se kum lonë. Në të pak qomër kjo, kjo se e ka lënë qëtë obin, warning, this obby is difficult. It's meant to be difficult, but it's not impossible. Qomër kjo? Bro, shumë easy më koka. Vesh pak se është ja nis mu bo. Është ja nis mu bo ma i vështirë. Vesh pak e qysh rritën këtu, tip jump right off the edges and let your avatar claim the process. Ama vetëm pak, qysh që në ka e vështirë. Ama bro, për me mrri që atje s'po s'ka shans, shqipe. Te për e vështirë është. Me thonë edhe që tu po mrri. Ama që tu, po edhe që tu po mrri. Që ma e vojza? Oh! Ah! Ajtë se tash pe kuptaj se qysh është. Tash pe kuptaj shqipe. Kështu, kështu, me thonë edhe që ata poshtë që ta senet, po hyp ka ky personi. Dhe me thonë si shkallë që janë. Dhe me thonë që ata shkallët po hyp ka. Edhe po ta jep ka një karrik. Bro, e nonën e obit. Vallu më shkajnë nerva që ta obit shqipe, sikur një që është impossible obby, u më shkajnë nerva, bro. Ta ku me, kem kontu e thyj kompjuterin. Ah. Bro, që tu. No, be. Që tu. Ah! O, bro, në duket. I personi shqipe po thot është e vështirë, ama jo e pamundër. Me thonë aj e ka vendos këto për me na lujt neve ka pak. S'besoj që naj kush kam rejnë që atje shqipe. Se dyqysh. Po thot në rreth, po në rreth jena të kësymër, bro, na. Që? Që rrethi? Ik bëj ti mos më shtyj? Që? E nonën e. Bro, është pak kot, shumë është e vështirë. Më duket shqipe. Na i ka vlo se rrenos. Se po t'ja u kojnë nonën e mashtrusave se rreno është oj shqipe. Është pak me kompjuterin, ata provoj një herë me kompjuterin. Bash du me dit me kompjuterin. Gjathë. Oh, 43. Që me kompjuterin sa i shpejt? 43. E, luja kompjuter, be. Kompjuter e gjenje 56-ën. Ah, e ka gjetë 20-ën, 92-ën. Ik marrë të të lëm kuke, 79. Pero, kompjuteri së më gjem. Normal, mundet me gjithë me njerë, po më duket Po ka 69. Po ka lodh. Ah, që dyshin. Që dyshin. Kompjuter e kije. 58. Më kompjuteri 31. Unë e menova valla se pja bën ma shpejt kompjuteri a këtyne X-ave. Po, po shihet që jo ba shpejt. O si jam të po, pasha zotin. Ku mër 42 shi? Ok. 5. 68. Ok. 32. I kompjuteri shqipe sikur me qëllim, po pret o bro 2 sekonda e pastaj pe 13. 84. I ka kompjuter se valla lëmi, pasha zotin. 39, që më në fund s'më kalon me fitu? I ka kompjuter, i ka kompjuter se nubi. Je nubi ma i madh që une e kom njoft. Shqipet e mija, kjo ka qenë loja, shpresoj ju ka pëlqy një loj shumë interesant shqipet e mija. Një loj që na ka kthy pak në kohë, ku jena kon shkollë. Une për vete, kum luj qështu me qëtë loj, shumë interesant. Kështu që kjo ka qenë like, comment, subscribe, ju do shumë rujt zoti edhe bye bye.